Jo, ne ka goca, problem, opa, e glatë. Oni, ke ka i problem të bëjmë dëm patatet tona. Po pëtë ato të kutë janë ato? Tjetë mirit. A, po haj, patatet tjetë mirit tonë? Wow. Qyqë, ja, rike, u bënë e lëtë. O, si të do dalë i bëfë kjo njëri. O, si do dalë të bëfëti me aliancën të adet më shëur. E, na lini të hamë. Na bëfë të mirë. A, na bashkoj një aliancë. Je gjigande. Je si këto që... Hanë nga dora hasmit. Hasëm, s'ka mas një rim e një rim. Në që do me thënë hasëm apo jo? Mos përdor fjalë hasëm o një rim. Kjo dorë që hoqi ripin. Vazhdo përdore. Sonte po na gatua. Vazhdo përdore. Kjo është e shumtuar ju. Se? Është shumë e shumtuar, se temë është një diçka që ndan. Ka qajt ajo në atë pjesë, dhe rrypin e ka heqë. Ka qajt, por... Ka qajt, ka qajt, është vërtet. Po, du t'i kishtë e majtë qëndrim, brate. Ka që diun? A këtë për nuk mere më me qëndrim? Jo, po pëse më thot mu... Të thot mu në falë, së ta thaj më, dhe më se thaj më. Ty s'ke majtë asë qërë qëndrim, ma. Ty t'kan prejkë të pikat më dopta dhe ty s'ke... Edhe t'nesme një ke përshafu. Po, është vërdet. Në... Po, edhe ty s'ke majtë. Unë gjithmon ka majtë qëndrim, ma. Madje dhe ekstra me. Ja, ta shisë pojë, man. Edhe ekstreme. Për ne e përmenun atë. O, unë ti kam shpjeguar 300 herë syet edhe ti vazhdo. Vazhdo, se s'ke ku t'm ka për tjetër. N'ke shpjeguar syet, po s'është kjoj momenti, mo. Ti ka dhe maleancan. Të shkeq është i dopë, të shkeq është shumë, edhe për të shkeq. Do të verë, jora do i hapë syet. Ka dëshirë, të një. E bjëm se po, bëm. Po, hajde. Paskeqë. E mura pra të kemi të këtu. A, jo, pra se më ledhe mua pak. Po, po pra hajde se këtu të patatet. Në kujdes, li ke mosu pri. Sa? Një pyqe ta bona. E po, a shumë përmend dhe mua e gjona. Po, jo, s'përmend gjona që ti gjithë si gled. Që ty të dhoni. Përmend. Ajo gled për situata, për qëndrime. Po, nështë da musë më dhe pas i gjomë. Që unë jam regull, jam i drejt. Po, kjo është e drejt, po, nësë ja përmend, o vlo. Ja. Sepse, ajo ka thonë, ma ti që ka po meritoni, tha, do t'i maj qëndrim gjithë tjetër, i ka po në vizën. Dhe sot nuk është dhe kjo. Ej, po unë jam për para një rrisë lojtarë më deda. Ti s'ke asë emocione, shqipë, unë the më dhemba jo situati ato ma vazhdonë. Pra ti me ndonë 24 orë lojën, vetëm lojë me ndonë. Nuk me ndonë se si mund të ndjejë tjetra nga anë tjetër. Vazhdojë, vazhdojë. S'të dhem fare, të dhem vetëm nëse të ikë në njëri nga aleanza, të dhem ty. E ki këta, vajzat si ka ndonë një mendim tjetër, i ki gjujtë poshtë direkt. Jo, së shumë të. E ki, e ki. Po ti ke sulmu ta një jetën vajzat duhet dhe pas da i zlu... Nuk e di si apën zemë. Dhe se di pse e ki këta. Se kam i den se si mund të... Për qëfar arsuje e ki këta? Këtë gjë, deda? Se si mund të hapet... Që duhet gjithmon vajzat me pas mendimin me ty? Pyetja tjetër.